Kryetari i komunës së Prizrenit Myta Herhas Kuka, drejtori drejtorisë së mirëqenjes dhe punës sociale Islam Thaçi dhe drejtori ndërmarrjes publike Ekoregjioni Nehat Basha sot kanë mbajtur një konferencë para mediave, ku edhe kanë njoftuar për vazhdimin e marrëveshjes së nënshkruar për kryerjen e shërbimeve të varrimit dhe të mirëmbajtjes së varrezave në komunën e Prizrenit për dy vitet e ardhshme. Kryetari Has Kuka tham se me shërbimet e kryera përmes tri bashkësive fetare, kemi arritur t'i ofrojmë qytetarve një nga shërbimet e nevojshme në ditë vështira. Prandaj, tha se besojmë se kështu kemi kryer një shërbim të mirë, duke lavdruar edhe shërbimin efikas të ekoregjionit. Shërbimet e varrimit vazhdojnë edhe për dy vitet e ardhshme, me planifikimin buxhetor edhe me marrëveshjen e drejtorisë mirëqenie sociale edhe ekoregjionit. Tani e kemi domthonë ripërtirin e kontratës, po edhe me disa shërbime të reja. Ju e dini më përpara aspektin e shpenzimeve të varrimit janë bërë nëpërmjet subvencioneve, ku ka pasur shumë probleme edhe me pagesa, edhe me kërkesat e qytetarëve, edhe në fund zakonisht ka pas probleme me përfundimin e obligimeve të komunës ndaj qytetarëve, po tani me këtë marrëveshje që faktikisht kemi filluar disa vite, qytetarët vetëm i thinin bashkësit islame, ata i lajmërojnë ekoregjionin edhe pastaj i ofron të gjitha shërbimet e varrimit nga ana e komunës. Kjo bëhet me përfshirjen të gjitha tri bashkësive fetare në komunën e Prizrenit, domthonë bashkësia islame, domthonë kisha katolike dhe kisha ortodokse, edhe çdo qytetar ka të drejtë domthonë që domthonë për këto shërbime të merr nga komuna. Vitin e kaluar kemi pas për shkak të Covidit domthonë emergjencë edhe më shumë raste, po në të njëjtin kohë ti si tha edhe drejtori më shumë shpenzime lidhur me varrimin e atyre personave të cilët kanë qenë me Covid. Po si do qoftë, me mirë kuptim edhe nga ekoregjioni, ne kemi arrit edhe këto me përfundu. Unë e falenderoj drejtorin Nehat Basha për bashkëpunimin që e kemi pas. Edhe një send në fund, në vitin e kaluar, në baza vullnetare, disa vareza në përfshatra e pastruar, ndërsa tani kemi edhe kontratën për këto që jo vetëm varezat e qytetit të pastruan regullisht, po të kemi edhe pastrimin e varezave në për të gjitha fshatrat e komunës së Prizrenit, dhe që ky shërbim t'i jepe të gjithë qytetarëve të komunës së Prizrenit, edhe shpesoj që çdo gjë do shkojnë në regull. Unë në këtë rast, si tash, dua të falenderoj ekoregjionin, drejtorin, po edhe bashkësit fetare në komunën e Prizrenit, me cilët ka qenë një bashkëpunim shumë i mirë për realizimin e këtij projekti. Edhe besoj që qytetarët kanë qenë shumë të kënaqshëm me shërbimet që janë dhënë lidhur me varrimin, se në ditët më të vështira zakonisht kanë shumë probleme, edhe një problem kyç për ta është hek nga ana e komunës, dhe besoj që do të vazhdojmë me këtë projekt edhe në të ardhmen. Drejtori Islam Thaçi me këtë rast njoftoi për kontratën e që sot e nënshkruajnë për dy vitet e ardhshme, e që kanë të bëjnë me shërbimet e varrimit dhe pastrimin e varrezave tani e tutje edhe në fshatra. Ai me këtë rast ka falendëruar kompaninë që ka kryer edhe punën vullnetare sa i përket pastrimit të varrezave, por tani këtë do ta precizojnë brenda kontratës. Specifik do të ekoregjioni do të obligohet që njëherë në vit minimum ta bëj pastrimin. Mirë, po e keni pa që gjatë vitit kaluar kompania ka rrit minimum në çdo fshat po e se dyjarë të i pastrajet të vareza, përshkak vegetacionit dhe nevojës për me qenë të pastra, veçmas në para festave fetare edhe vizitave të veçanta që banë. Sa për informim, do të kontrata vitit kaluar, ka pas një kostë në total, pasi që pagohet nga kategoria mallore e shërbimeve, për 367.710 euro. 367.710 euro. Pagohet nga kategoria mallore e shërbimeve, do të bartës apo mbikëqyrës të shpenzimeve në këtë dikaster, është drejtoria punës e mirëqenies sociale. Do të këto mjete e nda për 1.838 persona. Aja që ka qenë e pa planifikuar, edhe që shfitëzë rastin të falendërë kompanin, janë kanë ceremoni të varrimit të qytetarëve të infektuar me COVID. Përshkak se kosteja që ne
apo shuma që ne e japim për një ceremoni të thjesht, dihet se ceremonit e Covidit janë ceremonit veçanta për shkak të pandemis, ku vetë kompanisi ka kriju kosto shtes e që neve nuk në ka fakturu. Për ndaj shvizoj rastin të falemderoj drejtorin dhe gjithë stafin e kompanis për këtë angazhim që kanë bënë gjatë vitit kaluar. Drejtori e Ekoregjionit Nehat Basha me këtë rast ka folur për angazhim të kësaj kompanie dhe veçanarisht ka lavdruar Këshillin e Bashkësisë Islame për bashkëpunim korrekt, duke falenderuar edhe komunën e kryetarin për këto shërbime. Këtë sfidë të parën që ishte për neve e para, që komuna e delegoi apo kontraktoi me Kërëm e Ekoregjionin, ne sfidum edhe këtë sfidë e cila ishte pa përvoja jonë, po me gjitha të ja dëllim në bashkëpunim me Bashkësinë Islame për varrimet. Një koordinim dhe një subordinim i shkëlqyer ka qenë mes Bashkësisë Islame, neve dhe komunës dhe sistemit të alarmime apo call center e cila vepron në kuadrë të këti sektorit të menagjimit të varreza në Kërëm e Ekoregjion. Të gjitha gjërat kanë shku në regull, pagesat janë bërë regull, po ne kem pasa sfidën tjetër mirëmbajtja varrezave në 74 fshatrat në qytetin e Prizrenit të Bashkësisë Islame, Ortodokse dhe Katolike dhe ato të Arbanës e cila është në një kontratë të veçantë në lotën 3 ku ajo nuk futet në këto 74 fshatra. Cila është e sfida jonë me 74 fshatra, po ku kur së shte kry shërbimi? Ishtin shkurët, ishin probleme që ishin grumbullu shumë, por ne ja dolim që ti pastrojmë të gjitha varrezat e qytetit, ti raportojmë komunës për sasin e kositjes, hedhjen e grumbullimin e shkurëve, largimin, deponimin, të gjitha të gjërat, dhe mendoj se çdo qytetar e ka pa se komuna në bashkëpunim me Kërëm e Ekoregjionin ja kanë arrit që si vjet nuk do ta kemi ma fështirë sepse vitin e kaluar, sepse kemi tashti edhe kapacitetit teknike, kemi përvojen dhe kemi një vullnet të mirë qytetarve që në bashkëpunim me neve që ne t'ja dalim në shërbim të qytetarve ashtu si që është komuna dhe na kontrakton dhe ne shërbim. Do të kjo ishte ajo, shpresojmë që shumë shpejt edhe kontratat tjera që i kemi për grumbullim deponim dhe transportim të mbeturinë do të nënshkrujmë me kryetarin dhe në gjitha sferat e mirëmbajtjes apo higjene publike së qytetit e Prizrenit dhe 5 komunave tjera, sepse jemi rajonale, qytetarët po shofim, po e prekim pastërtin, po ndjen të knaqur, dhe se kjo është një merit edhe e kryetarit, edhe gjithë spektrit tjetër, drejtorve tjerve, të cilë në kanë kontraktu dhe neve përgjësi, morale, materiale, ne i përgjishmi sistemit kontraktual në përmbushjen e kontratës ashtu si që shpallë. Kryetari Haskuka ka folur edhe për mundësin që pritet të bëhet për varrezat e veteranëve të luftës, e po kështu edhe për mundësin që së shpejti edhe tek varrezat e reja të Prizrenit. Çështja e varrezave të dëshmorëve, domthonë nga shoqatat e dalura nga lufta ne kemi pas një diskutim që me të vërtet aty duhet të jenë vetëm dëshmorët, është për shkak të respektit ndaj tyre, edhe nuk bën domthonë persona të tjerë. Po, si të qoftë, përballë është tek Lëndovica, është e martirëve, edhe aty është një vend në të cilin ne kemi kërku nga Agjencia e Privatizimit të Kosovës, që të ndohet, po përballë, edhe aty të bëhet edhe varreza për veteranët e UÇK-s, të cilët dojnë me pas një vend të posaçëm. Edhe, fatkeqësisht, edhe aty s'kemi marrë, domthonë, një përgjigje nga AKP-ja, ose nuk është bërë aprovimi i kërkesës së komunës, edhe kjo është më shumë se 3 vite. Po si do qoftë, na përmendojmë që nëse nuk marrim edhe përgjigje, do të vazhdojmë me investimin edhe me rregullu aty, nga se nuk besoj që, domthonë, është një kërkes drejt e komunës, edhe aty nuk mundet mu bëtë diçka tjetër, se është për skaj rrugës edhe janë shkure, janë, domthonë, është një vend që nuk mund të përdoret asë për bujtësia së shu. Edhe mendoj që duhet të regulot në këtë mënyrë. Ne kemi, si tash, kemi diskutu disa herë me shoqatat dalura nga lufta dhe do të kemi edhe një takim posaçëm për këtë çështje. Tani kjo forma organizimit ka letësuar shumë familje, që së paku në ditë të vështira të vdekjeve po ndihmohen.